Përshëndetje dashur miq të emisionit Avantazh. Jemi përsëri së bashku për të zhvilluar një tjetër temë sot. Kemi folur shpesh për lashtësinë, për historinë e lashtësisë të vendit tonë dhe për elemente të tjera të historisë, por do të flasim sot edhe për të tashmen, ndoshta edhe për të ardhmen, por se si lidhen këto edhe me të kaluarën. Sot do të flasim me për temën që ju e keni në ekran, konspiracion apo ngjarje që realizohen. Dhe për këtë qëllim kemi ftuar një studiuese mjaft apasionuar dhe mjaft zonjë në këtë fushë, zonjën Pravera Xhafa. Mirëserde, Pravera. Atëherë, ashtu siç prezantuam dhe pak përpara me temën konspiracion apo ngjarje që realizohen, ideja është për teorinë e tokës ku jetojmë dhe historitë e saj. Sepse historia e tokës sigurisht që ka një histori mijëra ose miliona vjeçare, e cila ka një fokus tjetër në mënyrën se si ne e perceptojmë, po a kanë lidhje tashi edhe forma e kësaj toke me mënyrën se si ne jetojmë? Këtë duam të shtjellojmë sot dhe të diskutojmë këtu pasi ka disa teori, teoria e tokës shesh, teoria e tokës sferike, e teori pa fund të cilat shpesh po marrin krah dhe besim në shumë njerëz pasi asnjëra nuk mund të kundërshtohet. Ka shumë argumenta që argumentojnë në respektivisht edhe tokën e shesh, që është e shesh, por në një ran, në ana tjetër, historikisht e mësuar dhe për tokën sferike. A ka vërtet kjo lidhje është e shesh apo sferike, apo fshihet diçka tjetër pas lojrave e shesh sferike dhe diçka e tillë? Tani kohët e fundit këto gjërat sikur po kthehen mbrapsh në kohë, kur më parë flitej për tokën e shesh, tani duket sikur po kthehemi përsëri në kohë dhe po e diskutojmë prapë si teori, ashtu si ajo çakullon edhe teori të tjera, por un tani jo se jam e prirur të besoj diçka, por gjithmonë e shikoj diçka me dyshim edhe kur shoh shumë fakte nga njëra anë, jam e prirur ta besoj ashtu si çdo njëri tjetër normal. Nuk dua të ngulmoj shumë të që unë besoj kështu edhe pik, por duhet jetë edhe pak më komplikuar se aq sa na e thon. Për shembull, vet trupi jon na tregon që ne jemi në ndikimin e një fushë apo e diçkaje shumë më përtej kësaj që njohim ose e një plani përtej kësaj që ne njohim. Qoftë kjo ekzistuese fizikisht e prekshme apo e ndjeshme nga ne, qofshin këto val apo frekuenca jashtë këtij dimensioni. Vetë ngjyrat e tokës ose ata ngjyra që ne perceptojmë spektri i ditës, na përcakton neve edhe planet e tjera, qofshin këto dhe ditët e javës, qofshin këto dhe çakrat që së fundmi njerëzit janë njohur dhe me fushën e spiritualizmit duke përcaktuar ngjyrat sipas çakrave, sipas spektrit të dritës. Po njëkohësisht kjo lidhet edhe me tokën e rafshët, por nuk dua të them që toka është e rafshët dhe është aty në hapësirë, ashtu mjafton që është e rafshët, por është në të njëjtin plan siç na kanë përshkruar në NASA apo në sistemin heliocentrik ku në qendër është dielli, por është toka në qendër. Edhe bie që të gjithë këto plane janë në të njëjtin rafsh. Edhe duke perceptuar kështu në rafshin më të ulët ose pak më afër nesh Marsin, që është personifikohet me ngjyrën e kuqe, që në trupin tonë bie të jetë çakra e rënj ose root chakra, që bie çakra e fundit që lidhet me organet e riprodhimit, por në të njëjtën kohë kjo ka të bëjë me frymën e rebelimit, pasionin dhe shumë gjëra që lidhen me këtë ngjyrë dhe me këtë të kuqe. Por nëse marrim Marsin si planet jo pjellor, që mendohet që s'ka jetë, tëri bie që pse na vijnë këto ndikime dhe pse astrologjia neve na flet gjatë gjithë kohës për ndikimin marsian, ndikimin e çdo planeti, apo jo ndikon Venusi, jo ndikon Saturni, pse na flasin për këtë, për sa kohë to nuk na ndikon. Atëherë do të thënë që trupi na kanë gënjur deri tash. Na kanë gënjur ose fusin diçka të vërtet në të në mënyrë që të bëhet sa më e besueshme për trurin, sepse nëse s'ka asgjë asgjë fare të vërtet, e kemi të vështirë ta besojmë dhe ta mësojmë diçka. Kështu që shpesh herë kamuflojnë me diçka të vërtet në të. Dhe nëse e marrim në kuptimin fizik, të mos e Marsi është ai që na personifikon neve në veprim, në aksion. Njën si shpirtra luftarak, ata që kanë ndikim marsian, ose ja, u thonë që është marsian, ose nëse i marrim si shenja horoskopi, për shembull marrim Dashin, Akrepin,
që janë dy shenja që kanë ndikim marsian, këto janë njerëz aksion dhe njerëz me pasion dhe luftarak. Por e njëjta gjë i duhet edhe trupit që të sjellë në jetë diçka, i duhet një aksion. Pra, që personifikon çakrën rënë dhe marrëdhëniet seksuale, seksin dhe gjithçka që ka lidhje me pasionin. Pra, do më thënë që ndikimi është i sakt, diku ndodhet Marsi, po jo është aq larg sa në mund të na e kenë thënë. Jo, aq larg sa ne na e thonë. Edhe teoria e ndikim e tokës është shesht. Është i dukshëm. Është i dukshëm sepse ne i kemi këto sjellje tashmë në trupin tonë, nëse shikojmë jemi në frekuenca jo vetëm të tokës, por edhe të këtyre planeve që janë përtej kësaj që ne njohim. Ndikimi më i madh mendoj se është i planit ose i planetit, meqë njerëzit janë mësuar ta themi kështu, i Saturnit që pasqyrohet edhe me hënën. Do të thënë në momentin që ne jemi në ndikimin e hënës, të gjithë njerëzit ndryshojnë sjellje, ndryshojnë emocionalisht. Edhe si shpjegohet kjo? Dhe do të thënë që ky plan ekziston dhe lidhet me dhe me ditët dhe me frekuencat valët e trupit që i bie diku të jetë e shtuna Saturni. Është thjesht drita e hënës apo ka ndonjë efekt magnetizimi? Mendoj se është një pasqyrim, një plani tjetër saturnian ku personifikohet me vendosjen e kohës, se ne ishim në një plan tjetër pa kohë përpara se të ekzistonte koha. Mbase kemi pasur dhe një klimë neutrale ku nuk mund të kishte stin. Dhe përsa ko nuk ishte stin, do më thënë që s'kishte ko. Çdo gjë rritej në mënyrë gradual. Kur filloi të matej koha, do më thënë filloi matej koha, filluan numrat 0 dhe 1, 2, 3, do më thënë i fillon 0, që është koha, 0, dhe njëshi që jemi ne brënda në kohë, do më thënë ne jemi brënda kohës. Mbase për te i këti dimensioni nuk ka kohë. Dhe po ta shikojmë vitet e fundit, koha është përshpejtuar. Mbase është në fazat e fundit, ose do shpërthej diçka, ose ndonjë gjë do ndryshoj, dhe pra, siç po duket po ndryshon. Mendoj se do kemi ndryshime drastike në takme? Mendoj se po, sepse gjërat po ecin shumë shpejt dhe besoj se brenda 5 viteve maksimumi do shikojmë gjëra, siç thash edhe për herën e kaluar, që ky viti paka shumë lidhet shumë me shqiptarët, dhe unë kisha thënë shumë më përpara këtë pjesë ku ky 6 mujori i dytë i 2023-shit do ketë shumë ndryshime në lidhje me shqiptarët, ku do pranohen disa fakte ose do edhe do sulmohen në të njëjtën kohë, sepse jemi në një luftë jo si të tjerat, jo luftë me shpata, jo luftë me armë, por janë sulme të gjitha anëve. Dhe në fund besoj se do dali e vërteta, nuk mund të mbulohet. Janë sulme verbale mëse shumti, por mëse shumti dhe për të, si më thënë, për të kamufluar një të vërtetë të madhe që lidhet kjo edhe me neve si person, si individ fizikisht apo gjenetikisht, po dhe me të kaluara ndoshta. Dhe që lidhet dhe pastaj me dimensione të tjera, me portale apo vende dhe vendodhje që ndodhen në Shqipëri, edhe në mënyrë që të hapin porta për nivele më të larta inteligjence, apo veprimesh, apo ngjarjesh që janë duke ardhur. Për shembull, kemi bota e njëf nga filmat e ndryshëm, Open, Susam, Hapu, po, Sazan, po, edhe po, Sazani është po, portal që ne kemi Sazani disa, është në Vlorë. Disa fjalë, kod, që janë, unë jo pa qëllim sot kisha përshkruar fjallën Siri, po, që është motori kërkimit për iPhone, Siri, dhe më thënë Siri, Iris, dhe i bje që Siri dhe Siri apo Iris këthej dhe mbrapsh anagram, si duash, del prap sy, dhe si, apo sy, ne kemi në gjurën e arbrore që e themi akoma, si, Siri, dhe gjithë jugu e përdor fjallën si. Mirë, ne kemi pregatitur disa pamje, të cilat do t'i komentojmë për të kuptuar edhe më shumë. Këtu kemi një pamje nga statuja e Liris. Po, kjo ka qenë një foto që unë kam shkrepur para disa vitesh dhe më ka bërë shumë përshtypje, që ndodhet brenda në statujën e Liris në New York. Po. Duket si vizatim fëminor, por që brenda ka aq shumë mesazhe, sa që unë mund të them vetëm pak prej tyre. Po. Aty kemi në mes me atë vizën që është viti 1886 dhe pastaj viti 1986 dhe kemi një ndarje që në historinë e masonerisë, kjo përkthehet si një ndarje. Njërën anë kemi Washingtonin, George Washington, dhe anën tjetër Lincoln. Kemi Lincoln. Po të shikosh, ka ca detaje të vogla që bëjnë ndryshime. Në anën e Lincolnit, shikon kafsh, shikon
një kriç aty, po? Një dhi, më poshtë fare, poshtë asaj statujës së Liris, që është si lodër, është një qingj. Po, dhe që tregon kjo? Dhe duket sikur personifikon ato që erdhi më pas, epokën që erdhi më pas, do më thënë një sklavëri totale, pak a shumë ne jemi në një sklavëri totale, pra, ku të gjithë... Pra, dhja predispozon dhja. Pastaj erdhën e epokën ndërko, e gomarit. Ndërko edhe materjen. Edhe materjen. Materjen, mama. Dhja, mater, ose dhja është vjen nga formati i krijesës hermafrodite, ku personifikohet nëna dhe baba në një. Që shpeshherë në satanistët do më thënë e përkthejnë si figurë në Bafometit, një krijesë hermafrodite. Dhe më pas, kemi poshtë aty një karamele MM, që është e veshur me robën e statujës së Liris. Duket si lodër. Po, duket si lodër ajo, si e veshur si kukull, por është personifikimi Mefistofelit, ku në fakt statuja Liris një nga mesazhet që ka, që është e veshur dhe nuk i duket kur nuk e kuptojmë seksualitetin ose nuk kuptojmë gjinin e saj, nëse është femër apo nëse është mashkull, dhe është personifikim edhe i Luciferit. Më poshtë kemi të shkruar te ai vizatimi mat, dhe në pak më lartë në krajën e Washingtonit kemi një peshore. Edhe fjala mat, do më thëmë përkthejet shumë mirë shqip, mat, dhe në krajë kemi kohën, dhe ku masim kohën, jemi brënda kohës. Disa janë nga këto mesajët, pas ta kemi mesajën e infinitit, që aji është i ndarë në mes me atë vizën, statujën e Liris, që duket një vizatim, në fakt ajo ishte e që ndisur me dorë, infiniti dhe ndërko është teta dhe është koha. Nëse shikojmë ato skulpturat e Voclavs, ato që masin kohën me rër, janë në ato format dhe mund t'i kthesh vertikalisht dhe shikon kohën, matë kohën. Dhe prandaj poshtë kemi matë. Shikojmë lartë të shkruajtur me të kuqe matë. Pastaj kemi dhe dy varka, njëra më të madhe se tjetra. Njëra varkë bartë Kapitolin, po ta shikojmë lartë. Dhe pjesa tjetër nuk ka asgjë në të, duket një vetëm si kryq dhe kaq. Dhe më bën përshtypje ajo i kryqi në krahun e Lincolnit, ku me thënë të drejtën Amerika pas 1986 ndryshoi komplet të mënyrën e të funksionuarit, ose si me thënë filloi masivisht prurje të reja, do më thënë masivisht emigrant me dokumenta të rregullta, por që punonin, do më thënë ka një krah i madh pune që duket si tamam sikur po shkojnë për të punuar si kriçat që futen aty në punë dhe nuk dalin më. Edhe ky standard nuk besoj se ishte i vendosur nga Amerika vetë si filozofi e krijuar në fillim, por nga kemi dhe deep state-in që është në mes, që është qeveria sekrete, që në gjuhën e konspiracionit, neve tani do ta quajmë kështu, që besoj se ka funksionuar gjatë gjithë kohës, edhe pavarësisht se nuk është se do dalin ndonjëherë haptazi, ose mbase dhe do shkrien pa u parë kur, pa u njohur kur, por që ekziston dhe i ka futur njerëzit në këtë lloj epoke që jemi dhe sot. Siç po flisnim për kohën, se është lart është 396, këto janë dhe frekuencat e shërimit, por dhe numrat e krijimit në të njëjtën kohë. Do më thënë, treshi është muaj i filimit, ku për shumbull një nëne ose fëmijës për të quajtur që është gjallë, i duan tre muaj. Tre muaj për të kuptuar që... Dhe nëntë muaj që a i të realizohet dhe të mbyllet cikli i krijimit, që është numër përfundimtar, dhe gjashta që paraqet një rrezik shmëri, por ndërko një shpërndarje, është prap numër që krijon, është numër krijuas. Dhe nënta është në mes. Dhe nënta është në mes, do të thënë cikli përfundimtar. Dhe në mes është yll që është gjashtë cepësh, pa pavarësisht se aty me zi duket, se për është e vështirë. Dhe kemi frekuencat e shërimit, ndërko teta dhe nënta, do të thënë, po ta shikosh atë rrethin me pikë në mes, është koha brënda, është e quajnë diell, e quajnë diçka për shkoha, dhe në anën tjetër është gjysmë hëna. Këto janë frekuenca që neve në ndikojnë gjatë gjithë kohës, pavarësisht se këto me harmoninë e muzikës nuk janë më, nuk ekzistojnë, në notat muzikore janë prishur. 432 Hz që dhe shëronë. Po, të gjitha këto, të më thënë, në nivellet të sotme të harmonisë nuk ekzistojnë më. Ne duhet të bëjmë diçka në natyrë, të më thënë, që ta dëgjojmë të frekuencë, që fillon në frekuenca pak më të ulta, në mënyrë që trupi të harmonizohet dhe të rifitoj balancën e tij kur është sëmurë gjendjen e tillë. Që disa shërime përdoren me anë të diellit dhe të hënës. Po të shikojmë teta, domethënë është ajo gjysmë ndarja, domethënë e kohës, brenda kohës, ke një rreth me një pikë në mes, dhe kemi nëntën
ku është hëna, gjysmë hëna. Do të thonë dielli dhe hëna janë po ata që na mbajnë këtu, por dhe na shërojnë, po dhe na ndryshojnë gjendjen tonë. Ju thatë që qëndrimi në natyrë bën që të rregullohen frekuenca dhe njeriu të vi në format e dura, por ndoshta këto pyet që presin dhe i djegin e shfarosin, ndoshta duan të shkatrojnë pikërisht këtë mundësi që njerëzit ne shikojmë pa fund, domethënë s'ka pak ditë që korfuzi u doj që tëri dhe duket sikur domethënë është apostafat sepse unë shikoj edhe mënyrën e zjarrit që nuk është si zjarri natyral që e merr të tërën përpara, por ka zona dhe vatra të ndryshme në të njëjtën kohë. Dhe zjarri o merr dhe vazhdon ose nuk mund të shpërndahet në të njëjtën kohë. Në të njëjtin moment të djegë disa vatra të ndryshme. E kuptoj. Po e themi në këtë planin nëse është diçka tendencioze për t'u bërë në këtë mënyrë. Por në ka mënyra, domethënë e vetmja mënyrë që qëndron që mund të ndryshoj si frekuencat tona, si të atyre për rreth, nëse unifikohen njerëz ose bashkohen në të njëjtën val, në të njëjtin mendim, në të njëjtën gjë, pavarësisht se janë të ndryshëm, në një moment të magnetizohet kjo forcë, mund të ndryshoj shumë gjëra. Dhe kjo është qëllimi, domethënë që nuk duhet pa që këto njerëz të bëhen bashk, sepse po të bëhen, fillojnë edhe humbet pushteti nga njëra anë. Ajo peshorja që ishte aty kalon në njërën anë. Dhe ne nuk jemi, domethënë që duhet të rrim në një anë të peshorës ose në një tjetër. Ne jemi ekuilibër, ne jemi në mes, jemi njëshi brenda zeros. Jemi 10. Domethënë ne formojmë numrin 10 sepse numrat janë deri në 9. Ne formojmë numrin 10 pikërisht sepse është numri i suksesit. Ne kemi 10 gishta dhe jemi të ndryshëm. Gjithë gishtat janë të ndryshëm. Kjo domethënë që njeriu duhet të jetë ndryshëm në funksion të një gjëje. Nëse gishtat janë njësoj, ne nuk bëjmë dot asnjë punë. Është vërtet. Kështu që është shumë e natyrshme dhe shumë e thjeshtë për të kuptuar. Nëse këto gjëra do futeshin shumë më përpara, qoftë në përshkolla apo qoftë në përshkolla private ku prapë nuk lejohet dhe sulmohen nëse ti nuk ke një licencë nga diku tjetër shumë më lart. Dhe vetë ata që kanë bërë këto gjëra nuk kanë shkuar në shkollat që shkojmë ne. Dhe kjo është pak sa me hile, apo jo, është shumë e qartë që është me hile. Dhe ne shkojmë në një shkollë që nuk do na i tregoj këto gjëra kurrë, ndërkohë që ata vetë shkojnë në një shkollë tjetër. Dhe në fund dalim. Domethënë, sa doja të shpjegoja atë pjesën e frekuencave dhe to. Se si njeriu mund ta ndryshojë gjendjen trupore me këto gjëra që kemi, këto që i kemi të dukshme dhe të prekshme me diellin, me hënën apo me elementet e natyrës, me këto pak gjëra që mund ti është provuar, domethënë shkencërisht edhe më përpara që disa nga disa lloje sëmundjesh, nëse rrin në 10 minuta deri në gjysmë ore në diell, sigurisht zbathur, në tokë mund të shërohet një ose mund të tkurret një lloj kanceri. Fillon edhe tkurret. Por ne po shikojmë që diellin, për shembull, sigurisht kanë shtuar ato stresat e firmamentit për ta bërë edhe më të izoluar, nuk qoftë edhe nga spërkatje, domethënë nuk ka të njëjtën fuqi sepse dielli vërtet shëron. Hëna po ashtu shëron gjendjet emocionale, nëse ti del natën në kulmin në hënës së re ose të plot, oh. Ti do të ndjesh ndryshime në trupin tënd. Madje ka njerëz që i ndjejnë këto gjëra edhe pa dal fare jashtë, por sepse luhaten emocionalisht dhe është e prekshme dhe duhet më patjetër që të jenë në kontakt me natyrën, me ujin dhe me hënën në fazën që ajo i ka më kulminante. Ka tre faza, domethënë, por një nga fazat më të mira është hëna e re dhe ajo e plot. Po, në hënën e re ku dhe pemët zënë më mirë mbillen më saktë. Të gjitha, domethënë që kemi ndikimin e këtyre planeve ose planeteve jashtë tokës. Madje jo vetëm pemët, po edhe fertilizimi në jetë. Po, dhe cikli i femrës është i bazuar në ciklin e hënës. Dhe po ta shikosh, këto e kanë modifikuar edhe këtë gjë, domethënë duke i futur shpesh herë femrat në një trajtim me hormone, me estrogen apo me ato pilulat që i marrin në muaj për të mos qenë fertile, që të ruajnë nga shtatzanite pa dëshiruar, ndërkohë kjo ndryshon ciklin hormonal të femrës, e bën femrën që të jetë më pak tërheqëse dhe ndërkohë ajo nuk është e kthjellët për të zgjedhur mashkullin e duar, sepse kimikisht ajo nuk përputhet. Dhe në momentin që ajo nuk merr më këtë ilaç apo këtë hormon, atëherë kthjellohet dhe shikon që mund të jetë me mashkullin e gabuar. Sepse kthehet në gjendjen natyrale të saj, në intuitive, në atë gjendjen që femra duhet të jetë, që duhet të jetë lidhur me hënën dhe pastaj shikon që është gabim. Sepse u kthye trupi në origjinë. Edhe gjitha këto ndikojnë pastaj edhe në normal si shtemin e çado mbjellësh, dokorësh, kështu që. Mirë, shikojmë dhe foton e radhës. Po, kjo është plani i tokës. Po, atë që po thonim. Kemi kupolën aty ose firmamentin, të quajtëm ndryshe, madje firmamenti është me dy shtresa dhe mbi firmamentin ka ujë.
Po, do më thënë djeli dhe hëna, po të shikojmë, është në një nga shtresat e firmamentit, nuk është asë sipër, asë fiks në tokë, por është në një nga shtresat e firmamentit. Po, dhe është duhet jetë kështu, sepse nuk mundet që parimet e fizikës të lejojnë të eqimin e nëzëtsisë, kur djeli ka munges aeri, s'mund të vizetësia. Kur s'ka hapsirë. Dhe duket edhe kur udhëton në avion, po, se kur mundosht i bësh foto, duket s'kur ajesh për te një xhami. Po, edhe për te një xhami, por edhe në një lartësi jo shumë të ndryshme nga ku je. Edhe pavarësisht se ti mundohesh ta ndjekësh, ai përsëri në të njëjtën formë, në të njëjtën distancë do ta shikosh. Dhe unaza e akullt që rrethon tokën, kontinentet tonë, unaza e akullt. Po, ajo është ajo pika që pam pak më parë, domethënë që është rrethi i kohës ose zeroja ku ne ndodhemi. Po. Plani ku ne ndodhemi, ku dhe ne që jemi brenda kohës, domethënë. Ka shumë mundësi që për jashtë kësaj nuk ka kohë, sepse ata sigurisht nuk kanë të njëjtën klim, nuk kanë të njëjtën kufizim. Koha ekziston vetëm brenda firmamentit. Vetëm brenda këtu ku jemi neve, sepse përderisa kjo është ciklike, domethënë ne kemi stin dhe çdo gjë rritet dhe mbaron dhe vdes, domethënë që ekziston një kohë. Dhe përderisa koha nuk ekziston, jashtë i firmamenti, jeta është e përjetshme. Jeta është e përjetshme dhe mund të jenë, domethënë, një energji e pashtershme që ndikon edhe tek ne. Dhe mbase shpirtrat tanë udhtojnë në këto lloj nivelesh apo dimensionesh dhe jemi të ndikuar dhe kur thonë që ka ndikim marsian ose kur astrologjia, që sigurisht nuk e shpjegon, thotë që ndikon në Hëna ose ndikon në Saturni të ky person ose Mërkuri të ky person. Çfarë do të thonë që ky ka një lloj prejardhje nga ky lloj dimensioni. Për shembull njerëzit merkurian kanë ato të folurit, janë shumë tip mesenxherës që shpërndajnë lajme, flasin më shumë, janë më të artikuluar dhe më pak më elastik në këtë gjë, domethënë ndikimi i tyre është ose shpirti i tyre mund të vijë nga kjo. Po e njëjta gjë dua ta lidhe edhe me prejardhjen tonë, sepse ne duhet jemi diku nga të pakufishme ose ishim këtu kur nuk kishin vënë ende kufijt. Për sa kohë flitet që ne themi janë disa fraza për shumë që lidhen me diellin apo me hënën. Po, për shumë është një vjersh që thotë një, jo vjersh, po këngë labe, jemi këtu në vëndin tënë paler diell e paler hënë. Po, kjo që do të thonë ishim në kur nuk ishte kohë, nuk ishte hëna. Jemi këtu në kohën pa kohë. Pra, edhe në këto filmat vizatimor që shprehin këto po, të gjitha i tregojnë. Shqiptarët janë bënë të vjetër se koha. Po, unë kisha publikuar para shumë kohësh dhe nuk e dija sa njerëz e kuptuan kur unë publikova të frazën shqip që e thon Simpsonit që del ajo dhia. Po, dhe thotë shqiptarët janë më të vjetër se koha. Dhe thotë që unë jam më i vjetër se sa koha dhe thotë një cjap apo një dhi. Që kush e ka tjetër si simbol atë më shumë se ne, kush e njeh më shumë se sa ne. Përveç kësaj i thon ose fjalat të raft të pika. Po. Është prapë mallkim në shumë vjet pika e diellit, që do të thon kur koncentrohet dielli në një pikë, sepse diçka është gjithmonë që shëron, por edhe të shkatron çdo gjë që është tepër të shkatron dhe kur ai koncentrohet në një pikë, të shkatron, do të thon të bie pika. Dhe një nga mallkimet domethënë më të lashta është të raft të pika, sepse ishte domethënë siç duket ata nuk kishin njohur mirë akoma me këtë proces se si mund dielli ka ndryshuar dhe evoluar brenda kësaj kohe. Duket që klima mund të ketë qenë neutrale dhe kur flitet për kopshtin e Edenit apo për frutat apo për gjëra duket që frutat riteshin gjatë gjithë vitit dhe nuk ishte nevoja të ti të mbilje, të korje, të mbrojshë nga eftoti, nga nxehti, prandaj vim dhe pa rroba në këtë jetë, sepse ishte që një gjërat gati dhe ti do jetoje, do bëje ciklin, ose një eksperiencë të këti nivelit, të këti dimensioni që nuk e dim, a është me i ulti, a është me i keqi, por diçka një paradhom e ferit duket me këto që pëndodhin kohët e fundit, duket si paranzemje kështu. Ka një diçka, domethënë që shpjegon në tartme. Po, në fakt koha diellore, megjithëse jemi te dielli dhe sistemi hormonal, si i shpjegoni lidhjet numrin 12 me numrin 7? Po, këtë doja të thoja, domethënë numri 7, domethënë 7 ditët e javës, që ndërkohë është dhe numri është numër fatalist sepse është numri i vdekjes, po tash që vdekja mban gjithmonë një kos që ka një formë 7. Po. Nëse e marrim, është përfundimtar, është numër i matriksit, edhe 12 apo ashtu, është numër i matriksit, të mësën 12 orët e e kohës djelore, ose më thënë kulmi i aktivitetit të një njeriu, gjatë ditës, është 12 orë produktive
maksimumi i maksimumit, sepse duhet të ishin shumë më pak, ose nuk është se ne kemi lindur për të punuar. Por, ç'a bën kjo? Kjo shkatron sistemin hormonal, nëse ti je aq aktiv, aq hiperaktiv në punë, dhe nuk bën gjë tjetër vetë se punon, dhe nuk ke kohë as për të fjetur. Pra, ku punon turni tretë, çfarë ndodh? Domethënë ndodh që sistemi hormonal ose tiroidja nuk arrin të rifreskohet, të bëj atë shpërndarjen e hormoneve të rregullta, sepse një ditë ti fle në orën 9, ditën tjetër detyrohesh të flesh në orën 6 të mëngjesit. Dhe kështu cikli hormonal nuk bëhet, nuk kryhet. Dhe këto njerëz zakonisht psojnë ndryshime, luhatje të humorit, të peshës. Dhe mua më vjen keq sepse shpesh herë në fushën e mjekësisë apo në fushat ku duhet që persona të jenë të relaksuar apo të shplodhur dhe të jenë më të shëndetshëm se sa gjithë masa që po tentojnë të shërojnë, to vjen mjekroje, për shkak se ai duhet të rrihet aty zjuar dhe merrem mend si ta marrësh të njeriu ti thua tani të shërosh ata që vijnë. Kur ai vet nuk është mirë, ose ta marrësh një ushtar ta lësh roja atje dhe thua do na mbrosh. Si do të mbroj ai mund nëse e bën atë shpesh ai shikon alucinacione dhe mund t'i qelloj dikujt kot sepse i duket si dragua, nuk i duket si njeri. Mund bëj alarme të rënda. Sepse nuk është në gjendje sepse truri nuk është ushqyer, nuk i ka lëshuar hormonet tiroidja në mënyrë që ata të kapin mineralet që ti ke në trup dhe t'ia çojnë trurit për energji. Ne gjithë energjinë më të mirë, gjaku më të pastër, gjëra më të mira ja çojmë trurit. Ai është generatori që nuk pushon të gjithë kohën, që edhe ne kur flejmë prapë nuk kemi plotësisht në gjumë. Domethënë kemi një dritë ndezur, si puna e tyre llampave në qytet që ai i mban disa drita ndezur, mos viket fare, domethënë një nga ato mban temperaturën e trupit. Po, shikojmë dhe foton e tretë, po. Kjo është në një nga ato kërkimet e mia, un kam gjetur këtë që është mund të mendohet që ka qenë një monedhë e vjetër ose diçka për zgjetur në Kinë, është mbi 2000 vjeçare. Dhe kjo shpjegon edhe tokën e sheshtë, po ta shikosh ka të rrethin e akullnajave, që do me thënë që diku të 2000 vjetë për para, mba se shvën kufiri i kohës, ose nuk i dihet se saktësisht kur është vendosur ai kufiri i akullnajave, ose i Antarktitës dhe muret e akullit, që nuk lejohet të shkojmë, dhe shikojmë që ajo shpjegon dhe yjet, konstelacionet rrugën e yjeve Milky Way, pa, që është në mes, do me thënë, dhe nuk mund të ta shpjegojmë ndryshe, nëse do ishte toka globë dhe rotullohet, nuk do arrinim do të shikonim atë rrugën e yjeve, sepse ajo është fikse, nuk është se lëviz. E njëta gjë edhe për yllin e veriut, që ndodhet lartë, dhe thellësia e veriut, shikojmë lindjen, perëndimin, lindjen e diellit dhe Venusin, që është prapë ndikimi jonë, që thamë është ai plani më i afërt i jonë, është Venusi, dhe Marsi dhe Mërkuri. Këto janë planet më të afërta që në ndikojnë neve për ditë në gjendjen tonë shpirtërore dhe fizike. E njëta gjë, kemi dhe Vegan, që duhet jetë diku një konstelacion që personifikon edhe është shumë afër Lyrës, ose Lirës, ku mendohet që edhe ne kemi një pasqyrim konstelacioni, dhe më thënë i Lirët. Mësën, prej mësë lartë, dhe kjo mund tjetë edhe si tip ingranajji, jo vetëm e shesht, ka mundësi që të jetë në formën një spiraleja, në mënyrë që të tregoj se cilin plan, se cili plan përfajson edhe një planet jashtë trupit. Pra mund të kesë shumë rafshe, po, shumë rafshe, të mësën, edhe një rrugë që ndronë në këmbë, se cili ka planin e vetë, më thënë, tiroidja ka planin e vetë hormonal, që janë gjëndrat të gjitha përputhen me sistemin endokrin ose hormonal, ku kemi këtë pinealen, dhe syrin e tretë, dhe çakrën kuror, dhe pastaj vim poshtë të gjendra e komunikimit, që është tiroidja, si që thash, dhe më poshtë kemi çarkun e zemrës, që prapë shprejen me jeshile dhe me ndikimet mërkuriane, që është ajo çarku më, që marrë pjesë më shumë në gjëra, qofshë jashtë nesh, qofshë në këto njerës, ambienti, toka, puna, dhe çdo gjë që ka të bëjë me atë që na rrethon. Dhe njëta gjë, do të thënë në çdo plan ne kemi nga një sistem ose nga një organ kryesor që luan rol thelbësor në trupin dhe në jetën tonë të përditshme. Dhe mbi të gjitha është uji përbërës si elementi kryesor i trupit tonë, po ashtu edhe i gjithësisë. Po, në secilin edhe mbi firmament ka përsëri ujë, apo jo? Po. Ne edhe për mbytyja që ka ndodhur, që thotë edhe një fjalë shqipe e tregon, u hapon, u çan qiejt. Po, u çan qielli. U çan firmamenti dhe uji që ishte lart. Që do të thënë, e din që ka ndodhur një herë dhe kjo mund të ketë pasur disa cikle. Mund të ketë çar firmamenti, të hapur vërtet edhe ka përmbytur gjithë. Po, dhe fosilet që gjenden për shembull në një lartësi, po e them 2000 metra, nuk janë rastësishme. I bie që është përmbytur, ka ndodhur një herë kjo çarje. Dhe këto vazhdojnë ta bëjnë si ciklike këtë. Do të thënë, këtë pjesë
të kësaj toke që ne i themi tok apo globe dhe sikur diku tjetër nuk ka jetë, ne kaq njohim edhe themi që këtu brenda është shumë mirë, por duket që ajo ka qenë ciklike. Po në fakt për te muri të akullt, nëse besojmë teorinë e tokës së shesht, mund të ketë një tjetër rreth me kontinente të tjerë bi fjala? Ose nëse janë në formën e ingranazhit që janë në formën siluet që na rrethon neve, në një të formë që ne qëndrojmë në këmbë, në formën e trupit të njerëzit, janë më të hapura si në formë rrafësh. Nuk e din ku janë, siç është Asgardi ose siç janë. Ne mund të them, domethënë që mund të janë shpërndar si pika të shiut që shpërndahen në ujë, ose mund të jenë në formë rrafësh, si kur hedh një gur në ujë dhe hapet një rreth i madh, një më i madh, më i madh, ose një më i vogël dhe ne jemi diku në një nga këto rrethot, mbase jemi në një më të vogël dhe të tjerët janë shumë më të mëdhenj dhe ka shumë mundësi që të jenë në këtë formë për sa kohë ne ndikohemi në të gjithë anët e trupit, domethënë si që bombardohemi nga këto vibracione ose nga këto valë energjike. Mendon se mund të jemi në epokën e dytë kolombiane kur Kristofor Kolombi zbuloi Amerikën, ne mund të zbulojmë ato dihen, por besoj mund të lejojmë të zbulojmë tani jemi në atë fazën ku diçka do pra, do të dalë, sepse ekziston diçka ka dhe historia ndaj do ndryshojë. Të gjithë këto ngjarje, domethënë, ose kanë ndodhur në kohë dhe ne i kemi si ku po i rijetojmë, ose ne jemi mbrapa në kohë, sepse nuk ka mundësi që ne të jemi kaq të zhvilluar, kur ne nuk arrim akoma të kuptojmë një piramid që ka një formë arkitekturore që s'ka lidhje me njeriu në sotën fare. Ose një katedrale, nuk po shkojmë aq larg te piramidat, po shkojmë te një katedrale që ka një strukturë që nuk arrin dot ta bëj dikush tjetër prap. Kemi katedralen ose kemi Sagrada Familia që është në Barcelonë që nuk mbaron kurrë. Ka kaq duan kohë, dhe historinë e vërtetë do ta nxjerrin në shesh. Do dali sepse o është në tok, o është mbi tok. Jo, historia që lidhet me kombin ton, me shqiptarët, me vjetërsinë tonë dhe me lidhjet që ka te ne, kombi jonë dhe gjua shqipe që sjaron. Për kthehen vetëm shqip, vendodhjet e pikave më strategjike, ose katedraleve, ose disa gjërave në hartë që janë, vetëm shqip nuk mund t'i, ose në gegnisht, ose, do më thënë, duke sikur kodin dhe vendodhja është në gegnisht, por disa vendodhje mund të jenë në jug. Shumë marim tu disa minerale, që janë shumë të ralla, orikalkum, për shumbu, që është një mineral mes arit dhe bakrit, është një si... Gjendet në Mitrovic shumë si ar i pjekur, si kur pak më ndryshë, si kur është më i përpunuar, dhe marim tu një nga vendodhjet që është orikumi. Orikumi edhe orikumi, po. Dhe tani, pse duhet të ishte këtu, pse anglisht nuk mund të ma përkthej dikush tjetër, dhe të ma thotë qarë do me dhenë. Ose disa fjalë të tjera që për momentin unë nuk më vinë të gjitha, sepse mua më duket tani çdo gjë sikur është hapur dhe më tingëllon dhe më vjen vetëm në strukturën e shkronjave dhe vendodhjeve vetëm shqip, nuk mund ta përkthej ndryshe. Qofshin këto dhe libra që të tjerëve ju janë dukur shumë të vështirë për të kuptuar, dhe unë i kam marrë dhe kam thënë, "Po, kjo është shumë i thjeshtë." Sepse normalisht ata nuk mund ta kuptojnë sepse nuk dinë shqip. Dhe nëse nuk mëson shqip, ti nuk e ke shumë vështirë të mësosh dhe gjuhët e tjera. Merre një shqiptar dhe çoje diku dhe ka mësuar 7 gjuhë nëse e le në kontakt me 7 njerëz të gjuhëve të ndryshme. E ka shumë të lehtë sepse përveç strukturave të shkronjave i bie që është burimi i një gjuhe që ka sjell të tjera. Dhe me qënë se emi te kupola qiellore apo te firmamenti që ka dhe formën e plisit, që lidhje ka plisit? Po, atë do të shpjegoja me tetën. Plisit bardh, plisit zi, po. Të duhet shpjegoja me tetën që parë, me formën e infinitit, apo tetës, apo kohës, më thënë, po të shikojmë qjeli dhe toka, dhe është në formën e tetës. Lartë është qjeli që është plisi, është liria, dhe simboli i ngjyrës lirë, bëj qjeli, dhe pa kufi, dhe poshtë është toka ku ka ngjyrë më të erët. Dhe këto dy simbole, egzistojnë edhe sot, plisin ne e kemi. Është dhe i plisi zi që një pjesë e hebrejve, jo të gjithë, sepse dhe hebrejt duhet jenë disa lojësh. Kanë të mbajnë të bardhe ata. Dhe ata një pjesë mbajnë të bardhe, po të shikosh te... Edhe papa mbajnë plisi. Te Mojsiu, apo te babai i Jezusit, jo babai, që e lindi, por a i Buri Maris. Janë dhe ata ratajon, për që ka një kur putur nga një më herët. Por që duket që ata janë me plisi. Nëse shkojmë në mitologi, të gjithë janë me plisi. Tani, unë nuk njof as një ratë tjetër që të mbaj plis dhe të di të shpjegoj që do me thënje në ati, dhe pse a i nuk ka një rreth për qarkë, është pa rreth, do me thënë është pa kufi, pa ko. Nëse shikon kapelet, ose nëse shikon sot atë shikët që mbaj një shamit të bardhë dhe ve një rreth të ziktu, është rreth i Saturnit.
Domethënë janë të kufizuar. Nëse shikoni kapele të kostumeve moderne amerikane të viteve sapo filloi ajo kështu me një porcelin kështu. Po me rreth të zi dhe kapele të bardhë, është prapë kufizuar, ka një rreth në të. Nëse shikoni një plis nuk ka asnjë rreth. Ke vetëm gjysmën e kupës së qiellit dhe gjysma tjetër është në tokë dhe pra, një pjesë e breve kanë të plisin e zi. Dhe besoj se për sa kohë papa mban atë plisin e bardhë nuk e di kujt do t'i ngjaj ose çfarë do të thot me atë gjithë të kohë. E ka qethur çik shumë, e mban e ka bërë më të shkurtër, ka mbluar vetëm një pjesë të qarkut kuror që është në formë ylli dhe kjo pjesa këtu, që është një nga pikat që mbyllet e fundit edhe kur lind foshnja, kjo është pjesa e fundit që mbyllet, sepse është akoma në linjë vertikale me prejardhjen, me ngavjen. Domethënë linja vertikale është ajo që lidhet me Zotin, ta quajmë kështu Zotin ose aty ku është burimi i jon. Dhe pastaj kur kjo mbyllet, ne kalojmë në një plan horizontal ku lidhemi dhe me ambientin që jemi. Domethënë diku te mosha 7 vjeç, ne pastaj fillojmë të zbresim tamam në tokë dhe të kuptojmë që kemi ardhur këtu sepse për sa kohë ne jemi aktiv dhe jemi mes dy dimensioneve dhe jemi më të zgjuar, më vital, më ashtu sepse jemi në planin vertikal. Domethënë kemi dy linja, linja e argjent dhe linja e floririt që i kemi art, po në trupin tonë. Që lidhen kështu. Dhe tani te disa njerëz këto edhe shkëputen. Nga mënyra e ushqyerit, nga stili jetës, nga gjenetika, ne mund të kemi shumë gjëra përpara syve, por nëse ti nuk ke kodin e gjenetik të duhur për ta parë atë gjë, nuk do ta shohësh. Mund të ta fshehin para syve dhe ti nuk e sheh. Mund të vinë këtu të kërkojnë thesare shumë njerëz, por nuk do ta shohin dot kurrë atë që kërkojnë. Dhe meqense tham që plisin e përdor dhe një nga shumë racat që përbëjnë kombin izraelit, a ka të bëj lindja e mesme me racën shqiptare apo me të parët tanë që kanë populluar jo vetëm lindjen e mesme, por edhe më tepër gjithë Evropën, gjysmën e Azisë, Afrikën e Veriut. Pse në Egjipt Kleopatra ishte raca jon, besë Ptolemeut e kështu me radhë. Po, do shikojmë që kanë ndryshuar, domethënë ne filluam sikur të mos riprodoheshim më aq shumë dhe filloi sikur një racë tjetër filloi të afrohej më shumë te tokat apo trojet tona. Domethënë, dhe ata mund të kenë ekzistuar në të njëjtin plan, në të njëjtin kohë. Ose mund të jetë shumë fishuar. Ose mund të jetë shumë fishuar dhe janë afruar më shumë tek ne dhe ne nuk i dinim kufijt, nuk kishim kufij sepse ishim të lirë dhe ne nuk kemi pushtuar asnjëherë dhe nuk dim çfarë është pushtimi sepse si mund të pushtosh një gjë që është e jotja. Ashtu është. Kështu që ne gjatë gjithë kohës nuk e kemi ditur dhe nuk kemi ditur të mbrohemi nga diçka sepse nuk kemi kërkuar kur diçka të dikujt tjetër. Ne kjo ka qenë jona. Edhe s'kemi një orë dhe sistemi sklavë pronar kur. Nuk mund, domethënë nuk dinim se na akuzojnë gjithmonë që ne nuk punojmë, jemi racë dembele, kështu po si mund të punojë dikush që s'ka qenë kur sklav, nuk e di. Çfarë është të imponosh dhe të ne kemi jetuar sot, domethënë sot. Në të tashmen, sepse ne e dinim që nuk ishte kohë tjetër. Ishte kjo. Kjo? Dhe do ecte. Dhe ti do ta bëj atë sot, do ta kishe gjurmën e së nesërmes dhe do ta kaloje në histori. Por jo në histori me përzierje të tjera, sepse ti mendoje që kjo këtu është e jotja dhe s'kishe nevojë të pushtoje, as të konfliktoheshe dhe as të bëje ndonjë pushtim apo ndonjë masakër të ndonjë race tjetër apo etnie tjetër, gjë që ne kemi dhe sot të vështirë ta perceptojmë këtë gjë dhe ta njohim si sistem dhunën apo qofshin këto edhe popujve të tjerë të lirë. Unë mendoj për të njëjtën gjë edhe për popujt të indianët e Amerikës për shembull, që pak a shumë kanë pasur një lloj ngjashmërie me mënyrën e të jetuarit jo pagane, sepse njerëzit nuk e kuptojnë fjalën paganizëm, e po ti thuash pagan, mendojnë që e kanë qenë ca njerëz që besonin në skulptura, në viça, në gjëra dhe bënin rite satanike, thernin apo bënin kështu. Dhe domethënë paganizmi në ato filmat që janë imponuar kohët e fundit i kanë futur ident që pagani është një njerëz i egër që therr, që pret gjithë ditën, vrej brir, domethënë nuk ka lidhje. Dhe paganizmi është thjesht të jesh aty në të njëjtën kohë të jetosh atë që po shef, atë që po prek dhe ta respektosh atë që ke. Në fakt mund të besosh më shumë filmat me karton që jepen më po, shumë. Po, janë më të saktë, shumë më të saktë me njerëz që kriptojnë. Shumë më të saktë, sepse ato manipulojnë një masë të madhe njerëzish dhe e kanë deformuar. Le të ndjekim dhe foton tjetër, tu kemi 7 stresat. Po, atë që po flisnim për 7 ditët. Po. Po ti shikosh, më thënë se këto janë edhe në të njëjtën kohë që janë shkronja, janë edhe numra, po. Por janë
si më thënë, sistemi alkimik paka shumë. Në të marrin pjesë sistemi alkimik, nuk e di lartë, duhet kemi demin, nuk e di qashe njështë në mes, peshku është lartë, peshku, në krye edhe duhet t'esh vetë demin në qëndër, nuk më kujtohet. Por, kemi aty, është një si 4 dhe si 5. Saturni, për shumë, në më qëndër, ka numrin si 4 edhe si 5, ta yulli që është aty me 6 cepa. Dhe më thënë, bashkimi i këtyre, 24, 25, që ne jemi tani në epokën, në një nga nivellet që mund të vi, për shumë, vitin e arshëm, epoka ose ndikimi Saturnian, do jetë më i fuqishëm, dhe më thënë, 2024-2025. Dhe po ta shikojmë, bashkimi i këtyre të dyave formon Saturnin. Dhe 2025, dhe më thënë, është faza përfundimtare, ku pesa është numri i Saturnit. Dhe që, dhe më thënë, në alkimi, por në ditët e javës, i bie dita e gjashtë, i bie shtuna. Kemi pastaj në qëndër djelin, të më thënë, ata i kanë vendosur si pas sistemi të ndikimi, të më thënë, si pas elementëve që në ndikojnë, nuk i kanë vendosur si pas radhës. Edhe në të njëjtën kohë, në anën tjetër, kemi dhe tempullin, ose pi, ose sistemin e Solomonit, djelit dhe hënës, ajo që është me dy kolona aty dhe me ato gjënë sipër, pia, po. Dhe kemi edhe numrin 7, do më thënë në personifikimin e numrit të matriksit, ku futet ripërsëritja e ditëve, do më thënë cikli javor, cikli, do më thënë ciklik, imbyllur, i një numri që është fatalist në fund, nuk të jep më shpres, mbaron 7 dhe s'ka më, por kemi numrin, për shumbull, numrat që janë jashtë matriksit, është numri 13. Për shumbull, në tokë aktualisht, janë disa njerës që vinë nga një, si me thënë, për te i matriksit, sepse ne kemi të ripërsëritje ciklike 12 apostujt, apo 12 muajt, e gjitha këto i kemi, kjo është numri i konturimi të kohës, ose koha. Nëse ti thua 13, disave së pëlqen, sepse është numri i liris. Po, mirë, me qënë se më thatë për te i matriksit, ka njerës që nuk e kuptojnë, na digjojnë, po nuk e dinë qëfar është matriksi, si e përkufizoni ju matriksin dhe qëfar duhet kuptojnë njerëzit me matriksin dhe ripërtëritjen e jetëve? Matriks është qdo gjë që ne mendojmë se njohim, që është brënda kësaj kohë, ose brënda kësaj bote, kësaj toke, që ne mendojmë që e njohim mirë dhe është një sistem që e kanë përsëritur prindrit tanë, gjyshrit tanë, në basë gjyshrit tanë kanë qenë edhe më të lirë. Është një cikël jetë, por që ka të njëjtat, dhe më të cikle brënda saj, të njëjtat faza. Ka javën, ka muajnë, ka vitin, si kontur kohor, dhe ditor, 24 orarshi, brënda kohës të djelit dhe të hënës, dhe çdo gjë që ndodhë, çdo ngjarje dhe çdo gjë që mendohet si parashikim, është pjesë në këti programi që ne ndjekim. Dhe mund t'jeti shkruar në libra të shenjt, mund t'jeti shkruar në libra që mendohet janë shumë sekret, por që janë pjesë e programit po ashtu, dhe ne për te këtyre nuk lejohemi të shkojmë. Dhe më thënë, jemi pjesë e një matriksi, ose kur diçka është e përbërë nga shumë gjëra, por që janë ngjarje ciklike dhe të përsëritura, quhet matriks. Dhe nuk është diçka e re. Matriks zgjat një cikël apo është i përhershëm matriksi? Në varësi të asaj që ti do krijosh dhe do tërheqësh, ti mund të ndjekësh atë linjë deri në fund dhe mund ta përsërisësh disa herë të njëjtin gabim, është si lloj me nivele. Pra, është matriks individual? Është edhe individual. Domethënë ti mund të dalësh nga një nivel i caktuar, sepse ka disa nivele kjo loje, po e zemë, sigurisht një video game. Dhe ti kalon në një nivel të caktuar. Nëse bën një gabim, ti shkon prapë në nivelin që ishe. Nivelin fillestar. Dhe mund të shkosh edhe shumë lartë, dhe kemi parë që prapë kanë shkuar në nivel fillestar. Kjo është ajo që ka thonë me rritje në nivelin shpirtëror. Pra njëri sa më pak gabime të bëj, nëse ti në nivelin, sa më pak karma të marri, aq më mirë është. Nëse ti në nivelin material, dhe më thënë, i e shumë mirë me matriksin, te e cë shumë mirë, ti arrin të bësh shumë para, ti arrin të jesh i suksesshëm në syrin e njerëzve, që njerëzit mendojnë ky është i suksesshëm, dhe ky tjetri që nuk i ka arritur këto nuk është i suksesshëm. Atëherë, këto dy njerëz në planin shpirtëror ose në planin e lirë, ky është në matriks, ky personi që i ka arritur të gjitha këto dhe është personi më i suksesshëm në botë. Po ky i ka arritur ato duke lënë përditë një pjesë nga shpirti i tij. Dhe ky është i varfër në këtë në nivelin shpirtëror, ky nuk ka asgjë. Dhe ky nuk kalon në cikle të tjera shpirtërore, nuk evolon shpirtërisht. Ky edhe kur vi herën tjetër, mbase vjen si i varfër, do duhet të bëj prapë të njëjtin cikël, të prapë të bëj lej shtëpia, makina, e ku diun tokë pafund, edhe në fund është prapë i varfër. Ky personi që nuk i ka arritur këto, që është në nivel tjetër, jo matriks, është në nivel më të lartë shpirtëror, ky e di që këto gjërat këtu
domethënë e dim, të gjithë e dim neve, por që kush është ai që stumdohet, domethënë arrin që të arrij në gradë më të lartë, në nivele më të larta shpirtërore dhe do bëj më pak gabime kur të vijë në tjetër. Se kur thon që do shpërblehet në botën tjetër, nuk flitet për një botë tjetër kur ti shkon pa trup, se ti je i vdekur, nuk do të se do përjetosh kënaqësi tani trupore aty, se flitet jo do të në sa libra çfarë flitet, domethënë flitet për gjëra toksore, kur ndërkohë mendohet që ti ke vdekur dhe do të flesësh për gjëra hyjnore, dhe nuk ka asgjë hyjnore në të. Në fakt nuk është rastësore që edhe kënaqësi trupore janë në një moshë caktuar dhe pastaj njeriu fillon kupton dhe sa më shumë kupton ikën ajo dëshirë dhe kalon diçka tjetër, rritet shpirtërisht. Sepse rritet niveli shpirtëror dhe ti kupton që prit se nuk përmbushet kjo, se varfërohesh. Edhe atëherë në nivelin shpirtëror ky personi është më i arritur dhe kaloi eksperiencën e tij shpirtërore. Mbase duke vuajtur, mbase duke u sfilitur aq shumë, por duke mos e cënuar ndërgjegjen, nivelin e ndërgjegjes dhe shpirtit, duke ruajtur të paprekur. Mund të jetoj, nuk e di, në rrugë, mund të jetoj në nuk po them tani që të shkoni të por që është çmim i shtrenjtë për të paguar për të qenë i lirë dhe mund të përfundosh edhe në rrugë për të qenë i lirë. Kjo vlen për gjithë ata politikanë që sillen keq dhe bëjnë keq vjedhin. Janë të varfër, aty e kupton që ata nuk mbushen dot. Dhe se pasurohen në këtë jetë, por në jetën tjetër janë. Dhe aty e kuptojnë që domethënë nuk ka gjë që i mbush dhe duan që të zëvendësojnë shpirtin me diçka materiale, por është e pamundur. Sepse ti kujtojnë se fitojnë aq futen në borx. Po, ti e ke lënë shpirtin duke sakrifikuar për të pasur këto gjëra. Atëherë ti e shite shpirtin tënd, se nuk është se shet më njëherë, se njerëzit mendojnë çka kontratë bëjnë ta. Jo, e shtesin për ditë nga pak. Për ditë nga pak duke marr, duke lënë nga ana tjetër, shpesorja, ikën nga ana tjetër. Imagjino, politikanëve tan që do të ngelet gram shpirtit. Nuk besoj se vinë më herë tjetër këto, sepse sapo e dogjën të cikël dhe në një cikël tjetër vinë në një dimension mbase edhe më të errët se ky që jemi ne. Atëre, kalem të foto tjetër regjia, qikojmë se qëfar kemi në foton tjetër dhe këtu kemi... Kjo, shumë mirë, është ajo që unë duhet të shpjegoja në lidhje me ndikimet pa. E atyre planeve, ose qoftë kjo spektri i dritës i qakrave, pa. Apo po të shikojmë janë me ngjyra të ndryshme, pa. Ku edhe ditët e javës janë me ngjyra të ndryshme në fakt, dhe se cila ditë neve jemi ndryshe nga një ditë në një tjetër. Ka ngjyra se sa ditët e javës janë 7. Po, po, jo, janë të njëjtat ngjyra, thjesht ripërsëriten, do më thënë, kalojnë në disa nivele, dhe duhet jetë deri te niveli 13, apo diçka e tjelë, po, deri te niveli 13, që mendohet që është një nga dimensionet më të larta, ose nivellet më të larta të evoluimit shpirtëror. Qofshin këtu edhe njerëz që janë prezent aktualisht në tokë, që janë të këti niveli, do më thënë të niveli të 13 ose të dimensionit 13 shpirtëror, nuk po flasim se dikush mendon që hapin atë xhamin dhe dalin anë ma tanë dhe kalojnë në një dimension tjetër apo në një nivel tjetër më të thella dhe më të evoluar. Nuk është se është aq e lehtë, domethënë duhet të sakrifikosh vërtet shumë dhe duhet të rezistosh këtij tundimit materialist ose saturnian që ekziston tashmë në kulmin, është në fazat e kulmit. Domethënë thash deri nga 2025 ne jemi në ndikim të papartë të këtij ose ndikimin absolut të Saturnit dhe ose Satanës. Çfarë mendon se në 2025 do të ketë ndryshe pavera? E gjithë kjo shfaqjes që ka filluar ka pak kohë, domethënë që të shpaloset nëpër media, nëpër social media, është një gjë që duhet të merret vesh, dhe kjo ka ndodhur në kohë, nuk është se është duke ndodhur tani. Nuk është se e mbajnë sekret dhe e nxjerrin vet më shumë. Kjo është më shumë që e mbajnë dot, më dhe kjo ka marr fund dhe tani e kanë nxjerr sa në mënyrë që edhe njerëzit të jenë gjatë gjithë kohës duke bërë wow dhe nuk e din çfarë do bëhet më pas. Dhe nuk askush nuk do që të mendojë çfarë do bëhet më pas. Të gjithë njerëzit mendojnë se do vazhdojnë të njëjtin cikël jetë, të njëjtin për ditëshmëri, të njëjtën do shkojnë në punë, do shkojnë në shkollë. Pra do ketë një zhvillim tjetër. Askush nuk e kupton që kjo iku, kjo mori fund të paktën që në kohën e Covidit, kjo mori fund kjo puna e këtij sistemi. Ajo fjala jeto momentin. Po, sot pra zot. Sot je jeto e sot. Zot. Mirë. Edhe në këtë nivel njerëzit akoma janë të papërgatitur për të ardhmen që gjithë ajo piramida e famshme e ndërtuar në bazë sklavër dhe në lartë në maj është vetëm një, po, mund të kthehet poshtë dhe në lartë të jenë shumë njerëz dhe poshtë është vetëm një që mund të jetë shumë më negativ se sa i që ishte në maj dhe mund të kthehet piramida me kokë poshtë. Mund të kthehet me kokë poshtë dhe gjithë ata që kanë bërë keq do jenë. Kjo është faza finale. Dhe finalja besoj se duhet të jetë në 2025. Kur çdo gjë hapet. Shpresojmë. Por meqense jemi tek kjo situatë,
Pse janë kaq racat të ndryshme dhe çfarë përfaqësojnë të këto raca në planetin tonë, në tokën tonë? Po, atë që duhet të pak më parë, domethënë se cila racë ka një mision dhe dhe vjen nga një nivel apo një dimension i ndryshëm, siç ishte aty me ngjyrat që kanë ndikime, ngjyrat kanë ndikime në spektrin dhe në qarqet, në qendrat e energjisë tonë. Dhe ato janë ngjyra, për shembull, nëse marrim 7 ngjyrat e para, ne ato ekzistojnë tashmë. Domethënë, nëse marrim ngjyrën e parë të racës lëkurkuqëve, është çakra rënjë që personifikon ndërkohë edhe një racë që ishte në Amerikën e dikurshme. Dhe nëse vim pastaj në qarqet apo në nivele të tjera të energjive, vim edhe te e verdha, që është raca aziatike. Dhe nëse i marim kështu, i kemi të gjitha dhe të qarku, që ka, dhe më thënë, një ratë ku bëjmë pjesë edhe ne, është një qark që është jashtë trupit, që quhet aureola e trupit dhe është e bardhë. Dhe kjo është e lirë, nuk ka një epiqendër, dhe më thënë, ku bëjmë pjesë raca jonë, dhe racat e tjera kanë se cilin një rol kryesor në përbërjen dhe mineralizimin e tokës. Pra, niveli racës shqiptare mendon se është i ndryshëm në racat e tjera? Atëherë, ne nuk kemi, domethënë, një vend vetëm fizik në diku, siç kanë për shembull, siç thashë, siç shpjegova me anë të çakrave, ose 7 racat kryesore që mbase distane dhe nuk janë shfaqur ose nuk duken si përfaqen e tokës, sepse janë aktualisht 7 raca. Ne kemi në disa libra ku thuhet, për shembull, Blavatsky ka përshkruar 7 racat në një libër, por sigurisht ajo, ose libri që është në shitje, nuk i ka të gjitha, por përshkruan pak a shumë këtë lloj gjëje. Dhe kur them që se cila ka një kod gjenetik të përcaktuar, neve për shembull kur shkojmë te doktori, kur shkojmë diku, mbase këtu në Shqipëri, sepse ne jemi kryesisht e njëjti, jemi homogjen, po kur shkon në Amerikë, për shembull, ti vë re që aty do të kërkojnë etnin, do të kërkojnë racën, do të kërkojnë disa domethënë kushte ose kritere që ti plotësosh në formular, për arsye sepse gjenetikisht ti je ndryshëm nga dikush tjetër. Dhe përsa ko ti je ndryshëm nga dikush tjetër, jeni në funksion të njëri tjetrit. Nuk do me thënë që tani jemi në të njëjtin plan, aktualisht ne jemi, mbase ishte dikush përpara, mbase ishte vetëm një racë, por aktualisht ne jemi tani të ndryshëm këtu. Dhe secili ka një funksion të veçantë, për shembull, unë nuk mund të hap kodin gjenetik të dikujt tjetër. Nuk mundem kurse si të jetoj në të njëjtën strukturë apo mënyrë jetese që jeton dikush që ka një gjenetik tjetër. Nuk i përshtatem dot. Nëse mua më dërgon në Afrikë, të më duhen vite që unë të përshtatem me jetën e Afrikës. Mbase dhe Afrikanët nuk jetonin aty përpara. Mbase jetonin diku tjetër. Mbase jetonin në Azi. Nga vetë fjala Afrikë, është frikë, as kush jeton të aty. Ose Azi, Aizi. Aleksandri i Madh, për shembull, hapi kudo territoret, vuri dhe njëherë kufint, po mundoheshe të vinte dhe njëherë kufint, se ku kishe pasur pronat e veta, ose tokat e veta e Iliria. Raca e bardhë. Dhe mundoheshe ti të ishte i pranishëm në ato toka. Por, mbase Afrika, ishte diku tjetër, mbase Afrika nuk në jetonit, mbase jetonit në Azi. Ose Kaukazi. Njerëzi që bëni gabime, dërgoheshe në Kaukaz. Kaukazi. Ukazi. E ti ku gjithë të gjezës, dërgoj ati se bëhesha gabim dhe nëzinte vëndin ku ishte, bëndë gabime ose bëndë faje, dënime, që duhet i kryente, dhe dërgonin, sta më larkë të ishte e mundur. Afrik, aty ku kafshët e egra, të fusin frikën dhe Afrik. Po mirë, ku ndryshon për shumull një shqiptar nga një japonez? Thash që ne mund të hamë gjëra të ndryshme, mund të jetojmë në vende të ndryshme, por gjenetika do një 6.000 vjet të ndryshoj. Nëse një japonez, do më thënë, dikto të ta marrë, do të fusësh në shkollat më të mira për shumë vite, do të bësh ingjinerin më të mirë, dhe të gjitha këto, dhe do të thuash një japonez është shumë i zgjuar se një shqiptar, po neve harrojmë që ai ka bërë 30 vjetë që të bëhet ai i zgjuari. Dhe nuk mund të quhet i zgjuar vetëm sepse ai ka bërë të njëjtën gjë për gjithë jetën e tij. Nëse ne shqiptarët kemi është pa bërë shkollë fare. Është gjenetike. Dhe o e ke ose ke. Do të thënë, i ditur ti mund të bëhesh duke lexuar. I zgjuar nuk bëhesh dot nëse se ke. Nuk i zgjuar është inteligjenca emocionale dhe inteligjenca natyrale e trurit, pastaj që vjen me mënyrën e ushqyerit dhe mineraleve që ka toka, sidomos toka jonë që është shumë e pasur. Dhe një nga arsyet që unë nuk jetoj dot në Amerikë është për ushqimin, për gjërat që unë nuk mund t'i përballoj, atje nuk më pëlqejnë, është këtu. Mineralet, toka, uji që ka ky vend, do të thënë edhe ata që nuk kanë qenë diçka, janë bërë diçka këtu.
kanë marrë një tjetër pamje, një tjetër ngjyrë, një tjetër lëkur, një tjetër dritë. Tani edhe ngjyra e lëkurës ndikon me vendin e ambientit. Mineralet që janë aty, mënyra e ushqyerit, do të thonë ne një mineral na mungoj, ne fillojmë të shfaqim deficienca, të shfaqim probleme shëndetësore. Por shumë ka shumë shtete në Afrikë si Eritrea apo Etiopia apo zona të tjera të cilët njerëzit janë njësoj si ne të bardhë, vetëm ngjyra e pigmentit lëkurës ndryshon dhe kemi të njëjtën pamje fizike. Po, ka disa. Ndoshta ka qenë. Mirë, nëse i kthehemi edhe një herë asaj që tham pak më përpara, plani i rafshët, si lidhet me astrologjinë? Tani sepse themi që në një plan të rafshët kuptimi astrologjik sikur bie, po në fakt nuk bie, sipas shpjegimit tuaj. Dhe si lidhen këto dy? Do të thënë në të astrologjinë që ne vetë tani e njohim kështu si shkencë, kur në fakt ajo thot vetëm përciptas dhe prek vetëm pak detaje në mënyrë që të orientojë ose të kontrollojë ty brenda një gjëje dhe ti mos të shikosh ose mos kërkosh elemente të tjerë përveç saj. Ndërkohë që ne nuk është se rrethohemi ose jemi vetëm një gjë, ne jemi disa gjëra. Domethënë, nëse marrim si sistem ose astrologjinë e shenjave të horoskopit, nëse marrim për shembull shenjat e fillimit që janë shenja e parë që është dashi, që është elementi i zjarrit që përkon po në të njëjtën kohë me çakrën rënjë që tash është e kuqe dhe është shenja iniciuese, nga ku fillon diçka. Në sistem, në trup, kjo i bie të jetë qarku i fundit, kurse në horoskop, në horoskopin okult, për shembull, kjo i bie të jetë koka. Dhe dashi, në astrologji, është ajo me ato brirët kështu, po në të njëjtën formë është dhe mitra e nënës. Që ka formën e brirëve dhe kur fillon jeta. Dhe ne kemi atë shenjë, për shembull, në Mars, kur çel jeta, kur fillon lulëzon dhe për shembull ilirët bënin festa për këtë gjë. Kur fillonte lulëzonte jeta dhe dita e verës apo që tani në kohët e fundit i kanë përvetësuar disa festa dhe i kanë transformuar sepse dita e verës për shembull anët e mia un kam lindur anë në Shkumbini, domethënë ato treva ku është Shkumbini dhe është një nga vendet ku festohej përpara se pjesa tjetër ta njihte, sepse të gjitha vendet kanë pasur nga një festë të autoktone ose të personifikuar për secilin nga ta që personifikonte diçka, ne kemi pasur këtë ditën e verës dhe nuk e festojmë absolutisht në këtë mënyrë që festohet sot apo që shkon në hanë, pinë dhe kaq, sepse është një tendencë e madhe që çdo gjë që bëhet të shkosh të hashë dhe të pish. Ka kuptim dhe ajo verga që mbajmë deri në ditën e verës. Ajo është për gjakun, domethënë e barta dhe e kuqja, domethënë për qarkullimin e gjakut, për hemoglobinën dhe për imunitetin. Dhe ne uronim që paçi një verë të mbarë dhe me shëndet. Me shëndet. Më thënë me shëndet, ka që thonim, sepse ishte shëndet. Dhe kush e di tani, dhe më thënë të mendosh që para, ku e di unë, 500 vjetësh, para 500 vjetësh, kjo njihe ruazat e bardha dhe ruazat e kuqe, që bëje bardh dhe kuqe ajo verorja, për qa bëje ashtu, sepse diçka e dinin më shumë se kaq se sot. Dhe festohej në mënyrë atyre dhe i kushtohej më shumë natyrës, jo në këtë formë këshu, për pastrohej, regjeneroj natyren, nuk lije asgjë vjetër në të, e ka pas disa rite që nuk, shumë pak njerëz i din, vetëm ata që i kanë festuar tradicionalisht. Po, nëse do të keni një mesazh për ndjekësit që na ndjekin në përmjet televizionit, apo qofte edhe në YouTube, kur ne do të jemi në transmitim, pasi të barëm transmitim televiziv, diçka të përmbledhur në lidhje në i mesajin tuaj për njerëzit? Shikoj, tani është në kulmin e, është një si një tenxhere e madhe që zinë, dhe poshtë ka lavë, nuk ka është zjarë, është lavë, dhe lavë që nuk mbaron. Edhe shumë njerëz zinë brënda kësaj, dhe me që nuk dalin dot nga tenxherja, kapen me njëri tjetrin, dhe fajsoj njëri tjetrin, vrasin njëri tjetrin, gjitha i kam me njëri tjetrin. Dhe nuk shohin përtej. Nëse arrin të shikojnë pak mërtej, të shikojnë që armiku është i njëjtë për të gjithë, do jenë pak më në paqe dhe do ndaloj së vluar i kjo të nxera dhe të gjithë me qëtësi do dalin në anën tjetër. Por e gjitha kjo bëhet vetëm duke u unifikuar dhe jo duke unifikuar për kauza personale dhe çështje, do me thënë që më përfaqësojnë mua apo ty, unë kam hallin tim, ti ke hallin tënd, ne të gjithë kemi të njëjtin hall madhor, nëse zgjidhet një hall madhor, zgjidhen të gjitha këto të tjera që janë të vogla, por këto bëhen vetëm duke folur, vetëm duke u afruar me njëri tjetrin dhe duke pasur një kauzë më të madhe se ajo personale. Nëse ti ke një gjë pak më të madhe dhe kupton, "Ej, prit se ky është edhe problemi im," atëherë bashkoni drejt asaj,
pak më shumë harmonimi njëri tjetrin, se nuk kushton asi gjë me thërmi mëgjes, nuk kushton asi gjë me busqesh, nuk kushton asi gjë me qenë pak ma të qetë, pa qenë nevoja të ullërasësh dhe t'i thush pëse më pe, pëse më grëvishte makinën, pëse kalove aty, nuk e di, se pëse në fund të... Po ta mendojmë cikli i jetës tonë është shumë i shkurtër dhe sa vjen e shkurtohet, po e marrim një mesatare 70-80 vjeç dhe në 80 vjet njeriu nuk kupton që të gjitha këto nuk do t'i mbaj mend fare, po do mbaj mend vetëm ato gjërat që kanë ndier me shpirt. Dhe nëse nuk i ndjen me shpirt, domethënë që në shpirti nuk do ta marrësh më dhe nuk do ta kesh më herën tjetër kur vish. Është madhe kjo. Është madhe kjo. Pra njerëzit duhet të jenë më të hapur, më open minded. Duhet ta mendojnë që nuk do të kenë asnjë gjë nga këto për të cilat luftojnë. Është vërtet. Asnjë gjë. Të jetojnë momentin. Zihen pikërisht për ato gjëra që nuk i kanë. Nuk i kanë. E vetmja gjë që kanë është trupi dhe shpirti. Këto kanë me këtë vinë, me këtë ndoi, edhe madje edhe trupin do ta lënë këtu. Nuk do ta marrë me vete. Madje edhe ajo që thot nëma atë, nëm këtë, nëma që është... Nëma, vinë së nëma, ajo është të nëm. Ajo të nëm, do më dhe në përsa kohë që ti thua nëm, i nëmër. Ke marë nëmën. Nuk është. Pranvera, unë të falenderoj që ishe sot këtu në këtë emision. Shpresojmë të jemi këtu edhe për temat të tjera. Kemi prekur për ciptazi shumë gjëra delikate, por konkretisht, në qovë se i marim njëna një, mund të bëjnë shumë temat të cila duen shtjeluar se cila më vete dhe mund të dojë kone e saj. Kështu që do të jemi përsëri bashkë besoj për të shtjeluar... Po, besoj, pa tjetër, pa tjetër, ishte shumë nëjësi edhe për mua, do doja Ka që më shumë ditë vinë se sa i ginë. Falenderoj. Kështu që unë falenderoj që ishe sot tu. Gjerasin, falenderoj edhe të gjithë teleshikuesit që na kanë ndjekur në këto momente, deri në këtë emision. Do të jemi përsëri së bashku në emisionet e radhës. Deri atëherë, kalofshi sa mirë dhe miru pashin.